Shtëpia e Bardhë pranon se po shqetësohet gjithnjë më shumë për një sulm të mundshëm bërthamor rus në Ukrainë. Burimet e inteligjencës amerikane pohojnë se udhëhirësit ushtarak rus kanë diskutuar se si dhe kur mund të përdorin armët bërthamore në fushën e betejës. Një deklaratë lëshuar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Rusisë për perandalimin e luftës bërthamore nënvizon se Rusia do të gjente justifikime. Për t'u drejtuar hipotetikisht armëve bërthamore, ekskluzivisht në përgjigje të një agresioni që përfshin përdorimin e armëve të shkatrimit në masë, kur vetë ekzistenca e shtetit është në rrezik, theksohet në deklaratë. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë, John Kirby, thotë se një deklaratë e tillë është e papërgjeshme. Ne ende nuk kemi parë asnjë tregues se rusët po përgatiten për një përdorim të tillë, por gjithë kjo është thellësi shqetësuese. Do të ishte paqe papërgjeshme për Putin të flisë në këtë formë. Do të ishte paqe papërgjeshme që ne të mos e marrim seriozisht këtë koment, çdo tregues tjetër, shprehet zyrtari amerikan. Në të njëjtën kohë, kur humbjet e Rusisë në fushën e betejës janë shtuar, kërcënimet e saj bërthamore po rriten. Por Moska po akuzon Perëndimin se po e frym qëllimisht këtë çështje.